kozak. Ta qi behin shumë mirë e din kur flas me rim. Ta qi dhe shoqnin, vrim, bim, ku dush ti ta qi dhe shpin. Kjo ke mrena më shpi, Denisën edhe një gru me emrin Behi. Denisa e ka pidhin shumë zi, kur ka qenë motra Denisës në Amerikë, e kanë qi zëza, kurse familja vet me familjen e burrit ka qenë të maternitetit të e prit. Kur ka dal pacarrumi i zi, gjithë janë çudit, i ka hik truni gjithëve krejt pa prit. Nuk e di se si ka mu rrit ai fmi, keni mu çudit edhe ju vet, keni me hyn gjynaf te Zoti. Nuk i dihet kush o babi, kush o daja, kush o xhaxhi, kush o bobi, kush o tezja, kush o shoki. Je, nuk e bon doti, se nuk e bon si e motër shim. Unë knej pa mikrofon, talent prezent, kepi janë rom. Ta man knon si Xhamajkon, ta fus kare n'goj, mbyth, n'pjith, n'vesh, ku dush ti. Vetëm thuj se t'vi aty ta shkërdhej grun, pjith, mbyth. Edhe n'goj se harrova, s'mos ta mohoj, se turp po e teproj, kur po ofendoj, edhe Malboron e fiksoj. Unë nuk e respektoj, po e dashuroj. Po tani unë e di që jam edhe drogaxhi dhe behia me ka thonë të vi t'ri me ty në një shtëpi me ushqi shyqyr Zotit, thash o Zot tani mo ma bir behien në Itali, ma pruni Zoti behien, erdhi me motorskaf behia me 200 km në orë, ku ka nis nga Vlora edhe ka ardh në Ancona, aty erdhi kepe nona, yeah, e mori behin me fugon e pruni të shtëpia, vrap, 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 vrap të shtëpia behia, sikur ta dija që me mu do rrinte, do ushqinte, do zgërdhinte, do pinte, just do bonte, do u fiksonte, do u tërbonte, të kare do kërcente, do u çmente, just do shikonte, just do bonte, do u interesonte, edhe ishte shumë gjë interesante, ishte tip e veçantë, një shumë e veçantë behia kur isha ma ate i thosha, ajo ma bënte mua e unë i thosha ta vë, aha idiot thosha, pa e me bie më se qira pse jam të bë shaka se në screen e TikTok, yeah, unë e kam shoqë Malborën kurse kjo mu më ka shok, ajo di shumë mirë që u rri që ditën edhe pi drog, yeah. Big up e ke më të këtë punit. A të pëlqeu, apo varikare? Qa, e unë kështë të ngecë pyti shava. O zemra, ti ke unë se kam qesh me lot. A thu? U bo blok kepja mo? O kepa, a bon blok ti? Jo. Do rritë shtypun e ty dhe të rritë u shtyp. Me vërtet, bon blok. a? Unë për te me hap live-in, ti thu bëj blok. Rri shikardu të shtyp aty, jo po po blok dhe më mor më blok. Unë i hek i bi me hek gjithë, me ngel me 5 vetë live. Nuk e.